Kur dy atomet e hidrogenit lëvizin drejt njëri tjetrit, atëherë elektroni orbitales 1s i çdo njërin nga atomet fillon të jetë i atakuar nga të dyja bërthamat. Në këtë mënyrë, densiteti i elektroneve rritet në hapësirën ndërmjet të dyja atyre bërthamave të atomeve të hidrogenit. Kështu, lidhja kovalente formohet. Forca e lidhjes mes atomeve vjen nga bashkëveprimi mes elektroneve të përbashkëta dhe bërthamave të hidrogenit me ngarkesë pozitive. Duke pasur çift elektronik të përbashkët, se cili nga atomet arrin konfiguracionin stabil të gazit inert heliumit, sepse elektronet e përbashkëta i takojnë të dy atomeve. Lidhja kovalente shënohet edhe si një vij që i lidh të dy atomet.